sepse e lam edhe bashkë atë pjesën që... Pra, këtu kemi të bëjmë, këtu, me ato që pam, ne pam përballin e parë, Gaz, Bardhi, Edi Rama... I cili lidhur, i përmëndi përgjime. Lidhur me përgjimin. Pra, sa po i dhanë sinjal njëri tjetrit që kjo betej do vazhdoj, edhe hapi dytë është nxjerrja e përgjimeve nga krau i mazhorancës, ku drejt Gaz Bardhit për ato që ka flitet në aty përgjime. Pra, Rama u kundër përgjigj me këtë lloj forme do u nxjerr Gaz Bardhit si shenjë paralajmërimi për mendimin tim që mos e vazhdo më sepse ti del keq. Mos u fut më thellë sepse je ti që do mbytesh dhe jo ne në thellësinë e mesazheve apo të botës së ekriptuar të Sky Chat. Se si do vazhdoj biseda, se si do vazhdoj betejë më pas apo si do vazhdoj përballja, kjo ngjelet për tu parë. Po, jemi në kuadrin e një le të themi e një mobilizimi të madh të opozitës për le të themi për diskredituar dhe për të bërë një betejë pa kushte, sepse siç e kemi dëgjuar dhe Sali Berishën, lideri i opozitës sot, ka thënë që jemi në luftë. Domthonë Rama i ka shpatur luftë të opozitës. Avokat. Sali Berisha vetëm luftë nuk po bën. Ka ja ka 3 vjet ka, që nga 2013 që s'bën asë dhe gjë. Jo, po tani në rastin tani, konkret, po, vazhdo. Me lindë e erës mund bëjë gjithë ditën e, ose me vetën e vetë, po deri tani në skrimi pa që ka bërë luft. Dhe o ka qenë arsye e madhe që ai të realisht bëndë një luft, ose të pak të bëndë një aksion, të tregon të për bërë një aksion, si Parti Demokratike. Po, dhe ka qenë në raport me dhe... pas dënimit të Ervin Sulianit, ose ka pasur mundësi dhe arsye tjetër, më të shëndetshme për ta bërë një gjë të tillë. Dhe ashtu si kundër e kanë thënë me qindra e me mire herë, do i qëndroj gjithmonë i destime që nuk ka protesta me kalendar. Protestat me kalendar bëhen Danimark, bëhen Suedi, që se bëhen, se dhe atis jo, bëhen, po jo në Shqiprinë, kur ti thua gjithë ditën e gjithë natën që jemi në një regjim autokratik, diktaturë e gjë teorik politike. Jo. Po në qoftë se jeni në një regjim, po s'është në regjim. Në qoftë se, po për pra, në qoftë se jeni në një regjim, atë është ti nuk bën protest me kalendar. Po ti ngrihesh nga mëngjesi deri në darkë dhe bën protestat më radikale të mundshme. Që do të thotë, protestat normal që duhen menduar, ka një strategji për protestat, se mund të jetë kaq ekskluzive gjëja që ti atë është mos u merr punë. Qose ti nuk ke njerëz që të shkojnë nga mbas, për një arsye kaq të madhe, kur ti do dënohet sipas atyre dhe sipas meje si jurist, të dënohet një nënkryetari i grupit parlamentar të shkon kokër Plumimburg, që është herë e parë jo si deputet, herë e parë që për këtë vepër penale dikush do të dënohet me burg. Herë e parë po them, që për këtë vepër penale, jo se si janë dënuar përpara, qytetarë të tjerë të thjeshtë Republikës së Shqipërisë janë dënuar për këtë vepër penale. Me burg. Me burg thash, janë dënuar. Okay. Por kjo vepër penale që ta dinin bazë të kodit penal, ku një vepër penale thot ka dënim alternativ, gjykata në 99.99% të rasteve shkon drejt dënimit alternativ. Kjo thot dënim me kusht, punë vullnetare, komunitet, ku diun, siç ndodhi me gazetarin. Me të gjitha rastet, në të gjitha rastet. Në rastin konkret, sot i Saljani vajti direkt në burg. U martirizua Saljanin, deshi ta bënte vet. E hodhën Teobori i ulkonjave, nuk asko... Mund tjetë pjesë e një plani të opozitës për të ndezur, nuk, për të ndezur nuk, nuk një, kru, një përbalje dhe një betejë. Nuk po e kruaj fare nuk, si pa. Përfaqen. Thjesht po merre me formën, nuk po merre me përmbajtjen. Dhe forma si pas mendimi tim është kështu. Sot, jo sot një javë, si shka lënë ata protestën. Sot tje opozita duhet të ishte cepem cep të Shqipërisë. Po, mëse do organizim ajo, më... atëherë nuk e pse thua, nuk e pse pretendon. Jo, vetëm duhet nuk e pse pretendon që në 2025 nuk do vinë pushtet. Jo, un po them që a jemi përballë një plani të opozitës, pra kemi Saljani i cili është i dënuar pikërisht. Ore, tani opozita nuk do bëj një kalamo burr. Do rim presim 9 muaj tani derisa të na bëhet kalamoni, të rritet aty. A jemi të rezi çoj për plani. Zotri, je opozit dhe të ka ndodhur kjo që ka ndodhur, mjafton kjo që ti grupet të tua. Po sigurisht, më çmendo çfarë po më intereson historia tjetër. Unë nuk duhet të marr numrat. A erdhën 100 mijë veta, a erdhën 50 mijë, 2000 veta, erdhën? Jo, jo, po Paloka sot paraimroi që do ketë përgjime. Okej, okay, pra, atëherë po flasim për Saljani. Kjo mund të jetë pjesë e një plani. Jo, s'po flasim për po flasim Saljani është një nga, po duash kthehemi edhe te Saljani e diskutojmë. Një nga gurët. Por më pas e kam Saljanin për të fokusuar. Unë mendoj domethënë që opozita sot nuk po bën asë dhe një gjë çfarë i takon si opozit për të bërë.
Tani vetëm për sa i përket regjimit mund ta them do ta. Po thash regjim apo thash ata nëse shikojnë kështu. Do ta shohim realizëm opozita. Opozita nuk mund të jetë përballë regjimit kur me regjimin bën reforma më të rëndësishme të vendit. Pra, një regjim nëse e quajmë që ky vend është regjim i ka të dy bashkë. Jo, regjim është për mua ajo. Po mirë më ndaqor. Trost, jam dakord me ty. Po them ra. Ha jam dakord. Nuk është ore 100% ajo. Regjim është për mua. Okej, ti e shikon ashtu. Jo, jo, po shikoj, unë shikoj se e vuaj. Nuk është regjim po. Unë e shikoj se e vuaj, kurse ata nuk e vuajnë, pastaj ata janë një tavolinë me një tjetër. Ne ta ezaurojmë çështën e Salianit. Në rastin e Salianit. Se janë një tavolinë. Po pse s'duhet bëj marrveshje opozitë opozitë? Atë mos thuaj që është regjim. Mos thuaj që është regjim, se regjimi i ti. Po mi më është retorik politike, po si jeta kor. Këtu po e bëjmë, po pse po flasim? Nëse ky vend është regjim, ti s'duhet njohësh as gjykatë e këtij vendi, as shtetin e këtij vendi, as parlamentin e këtij vendi. Gjë që nuk është kjo, kështu që e lëm këtë çështje. Kalojmë tek ato që thotë. Jo, a jemi përballë një skenari të opozitës, po them unë, për të publikuar përgjimet, pak a shumë siç ndodhi në Maqedoni. Kam një pyetje këtu që besoj e bëni edhe ju. Ani, nuk ka nevojë për komision për publikuar. Jo, po si komisioni është fjala, komisioni i vërtetës do të thotë publikim. Rama, nëse ti nuk më jep komisionin, unë do t'i publikoj. Dakor, pra, jo, nuk është kështu. Ai tha ne do unë kam dëgjuar komisione së vërtetës nga Berisha para një muaji dhe mendova që ishte e njëjti komision me Xhafën. Po, do bashkoheshin bashkë, po me sa duket që nga tjetër, apo jo, nëse është ose nëse Paloka nuk e ka idenë se për çapo flet. Pra, nëse ka disa të vërteta Partia Demokratike, le ti publikoj, nuk ka nevojë për komisionin në parlament, sepse atë Rama thotë jo nuk e jap këtë. Se ato janë pjesë të tij. Po kjo është ideja, po. Jan pjesë të hetimit, çfarë do ti thuash? Le ti. Po. Duke qenë se janë pjesë të hetimit, ja ta mbaroj dhe pastaj e diskutojmë. Ndërkohë kjo që po ndodh me Gazbar, problemi është se nga dalin këto mesazhe, për shembull, nëse këto janë mesazhet që i ka Spaku, nuk e di, Spaku i ka këto mesazhet e sotme që lexove? Tani këto duhen verifikuar, janë publikuar nëpër portalet më të rëndësishme. Pikërisht pra, në qoftë sigurisht që po dhe ajo që lexoi Gazmend Bardhi në Burimi është Sky. Burimi është Sky në kroçet. A nuk e ka vetëm Spaku? Jo, kanë shumë. Pra njërës. Duhet parë, prandaj po them që nëse Partia Demokratike nxjerr biseda të Skyt, do të thotë që edhe Partia Demokratike ka akses tek këto mesazhe apo jo? Pra nuk është vetëm te Spaku. Po jo, ti mund të kesh akses, po nuk i dekrypton dot. I kanë gjithë gazetarët e Kronikës këtu ti po më thua ma Partia Demokratike. Gjithë gazetarët e Kronikës po do kërkosh i kanë të gjitha. Okej, atëherë për çfarë duhet? Vetëm se s'kan guximin, sepse bër e vrau Spaku një herë. Po jo, po duhen kodet. Duhen kodet. Po e vra mos atë qynën e çoi aty ku e çoi. Dhe tani nuk e merr guximin më njerëj që ta bën gjë dia. Po janë ndaluar edhe me vendim gjykatë. Po për teja saja. Me vendim gjykatë. Për teja saja. Tani këtu është problemi që nëse Partia Demokratike do ti publikojë dhe kërkon komision, nuk e di pastaj këtu jo, është pjesë një skenari për të publikuar përgjimin për disa protesta për mobilizuar njerëz për këtë. Shikoj, dha ai përgjimin që lexove që Xhorri më në raport me përgjimin, është fiks një lloj sigurisë tani ti çoj një SMS Almeri dhe ti them jam duke shkuar të takoj Redin dhe do t'i jap një 10 milion lek. Nëse ajo Almeri ka drejtë aty. Dhe këto do të nëse ajo është vërtet është kompromituar se politikisht. Po kjo imi është e vërtet kjo. Juridikisht nuk po flasim ne. Po flasë një si. Duhet të shkojmë në kuaj. Ora kjo imi është e vërtet apo politikisht? A ka mundësi më burr? Po. Kjo imi është e vërtet kjo? Po. Unë i çoj Almerit një mesazh dhe i them jam duke shkuar te Redi dhe do t'i bëj një çok do t'i jap 10 milion lek. Po më një sekond tani se. Ora e kupton ti më zotrin një deruar. Një sekond më Leonard. Neve në përgjimet janë të vitit 2021. A ka mundësi më? Tani duhet ti gjej dhe autorët ta dinin që do vinë tek situatë. Vetëm në kohën e Xhaxhit Enver, se ti e ke jetuar shumë pak, fatmirësisht për ty. Po. Dënoheshe jo vetëm për veprimin, por edhe për mendimin. Edhe po të mendoje që Xhaxhi Enver nuk është burr i mirë, shkoje para agitacionit propagandë dënoheshe. Në kohë ka kjo tani. Në kohë, po ja pra se këtë po. Tani ti po thua që këta dy që flasin këtu. Po pse do ta zgjasësh bisedën këtu? E kanë bërë bisedë për diskredituar Gazbardhin. Ja mora kohë. S'ka sens kjo që thua. O zotri, ne po flasim për kohën 2021. Ore zotri, për kohën një tjetër. E problemet që ka Gazbardhi sot. Asi që ka nxjerr sot media, është identik sikundër unë të çoj një mesazh tani tek ty. Po, dhe ti them, bëhet fjalë për Ervis Martinaj. A, më mi vazhdoni pa flisë. Okay. Në Servis Martina njëri i thjeshtë. Po, neve e para njëherë, sepse ti po i përmbaje shumë dhe po na mbante kjo tema për skenarin e mesazheve. Jo, unë dua skenarin e opozitës. A jemi në një skenar të opozitës? Unë them nëse opozita. Dhe kjo lufta ka le ti nxjerrë, s'ka nevojë të presë komisionin. Opozita e ka bërë një betejë me Bildin, me mesazhet e Bildit. Çfarë fitoi opozita me ato mesazhe?
zero. Për jo, kundra, një minut, nuk është njësoj, si? Nuk është njësoj. Që së është njësoj? Është për delegitimuar reformën drejtësi. Jemi të skenari Macedonisë. Por ne nuk e dim çfarë do ndodhë më ku. Jo, jo. Ku e parashikonte që do bëjë reforma drejtësi? Po jam po ta thot, Paloga. Un po them ç'a parajmojnë këta se ne nuk e dim. Un edhe un po jap mendimin tim. Më lër ta them. Nëse opozita kërkon të bëj luftën e mesazheve. Pra, duke me këtë luftën kibernetike, duke sulmuar kundërshtarët, përgjimeve, tike bërtë, por opozita gabon. Strategji e gabuar. Pse? E mori gjithë mesazhet, ja çoi Bildit, i pam gjithë, fitoi Rama zgjedhjet, u ndëshkoi vetvete, nuk u fut në zgjedhje, ndëshkoi dhe Rama doli super. Për mua opozita është ajo që thot Nardi, që zotrin dilat janë terren, takoi ato njerëzit, motivoi njerëzit, jepi një mesazh ndryshe, mos i friksose, çfarë po bëjmë ne? Opozita me këto mesazhet po nëse vazhdon me këtë lojë mesazheve, do i thotë njerëzve që ky është kriminal, shteti kriminal, dhe ai miku pra do të shkojë një nga ato të fortët atje që mban varsën qafë, thotë ai jemi nga ata të Ramës, ne nga ata që më dal përgjime. Ku ta çosh votën? Demotivon njerëzit. Unë mendoj që opozita duhet thot aksion dhe publikim. Aksion, publikim. Në qëfë se ngellin vazhden e publikimeve, që thot, neve kemi këta maskarenjë që kam bërë këtë, e kam bërë këtë, dhe ne pastaj vetëm rrim maskarenjë, fitojnë prapë sepse i përdorin 7 hile një trimni. Pra janë njerëz të cilët ditë përdorin gjithë makinacionet. Opozita si duhet, nëse do nxjerrë këto, nëse do nxjerrë, atëherë fiton një gjë opozita, fiton betejën morale të Caliberishës, që ky njerëz po ndëshkohet në mënyrë pa drejtë nga njerëzit e drejtësisë, dhe investim amerikan bie, dhe nëse këtu, nëse opozita mund të fitojë betejën morale me Amerikën, me njerëz të cilët dhe me investimet që janë bërë aty, sa betejën me Ram, e ka me vot, dhe vota e Ramës ne e dim çfarë bën ai në terren, është ujk. Dhe një ujë kësjeti Rama nuk mundet kur me mesaje. Ajo mund t'i thot, opozitore, mund t'i thot Amerikës, ti që nga ke ndëshkuar liderin ton, po, ti që nga ke ndëshkuar, dhe me këta prokuror, ti po nga ndëshkuar neve, sepse jemi Ramën. Ky mund t'i jepet një mesaj, mund t'i thot që lideri jonë që ndron pa drejtësisht, sepse janë njerëzit e cilë të kompromentuar, kanë marrë para e tjerë. Po pa u faktuar këto, ne nuk mund bëjmë, ne po pëthisht të bëjmë ato skenarët e mundshëm dhe aludimet në parimimi që bëri Paloga sot. Çfarë do nxjerrë për Paloga? Shohim çfarë do nxjerrë. Do të thonë përgjime që tregojnë që zyrtar të lartë Partisë Socialiste, gjyqtar aktual të GJKO-s, prokuror të SPAK-ut shumë të rëndësishëm, janë të përfshirë në pazare dhe afera. E ka përmend, ja çfarë ndodhi? E ka përmend Ervi Serianin në studiot që pati daljen e fundit. Artan Gjermenin, a e ka përmend? E ka thënë që Artan Gjermeni është në një dosje ku flet. Ka në një indicje, ka në një shkëndim publik jo redi? Zero. Jo, po, kjo se kjo ka një koj... Ka këtu, do ishte vetëm një fitore pjeshme për Berishën, vetëm kaq. Por në raport me botën... Kur them fitore për Berishën, për betejën që ai ka ndaj SPAK-ut, pra... Po sepse betejën me drejtësin ai e ka. Ta delegjitimoj SPAK-un dhe gjykatën speciale. Në qoftë se këto, si që nuk e di më, Këto përgjime do synojnë vetëm këtë të godasit të segment, e para punës edhe me faktore ndërkombëtar do jetë jo produktive, sepse ata e kanë mbrojtur këtë investim dhe do ta mbrojnë, pavarësisht se dëgjova sot për shkakun deputetin e PD-s pse faktori ndërkombëtar nuk reagon për arrestimin e për burgosjen e. Po s'kanë si të reagojnë ata, se është janë dy vendime gjykate. Çfarë do thonë ata? Që gjykata ja ka futur kot. Si mund të reagosh? Ndërkohë reaguan për gjykatën kushtetuese, faktorin ndërkombëtar. Reaguan edhe për xhafën. Tentativat e xhafës për të shtrirë duart në SPAK, ishte përfaqësuesi Bashkimit Evropian, erë e kaluar ne diskutuam dhe më njëherë ata reaguan, janë të ndjeshëm, sidomos kur vjen puna për reformën e drejtësisë. Kështu që ka shumë të drejtë Elmir kur thotë këtu duhet ndarë gjërat. Nëse kjo është betejë për kryetarin e Partisë Demokratike, le ta vazhdojnë më. Por nëse pastaj synohet, nuk po them ardhja në pushtet, se Partia Demokratike duhet parë si një fëmijë, le themi që fillon nga starti nga e parë. Pra, për Partinë Demokratike 2021 është starti zero, sepse ishte jashtë sistemit. Një parti që është jashtë sistemit, do duhen disa vite që të rikthehet në sistem me fuqinë elektorale. Kështu që nëse synon të jetë sa më afër pushtetit, duhet bëj atë që riorganizimin, por këtu pastaj futen në goditjet e ulta që mund të jenë për gazmend bardhin, siç mund të ishte edhe. Se po goditjet ka shumë gazmend bardhi
Po është kryetari i grupit parlamentar, po. Edhe ai ishte kryetar, nën kryetari i grupit parlamentar, merr një goditje në një farë mënyrë, nëse ikin të dy këta nga politika. Pa par fundin e kësaj çështje ne s'mund të themi që merr gazi i goditja, sepse patjetër, ne do të shkojmë fundin, mund dalë edhe gazi i fituar. Mund të ketë gazi gjëra me vlerë që duke publikuar gazi, mund të japin atij trofeun e momentit, që mund të shkojë në zgjedhje si një nga njerëzit i cili po lufton drejt për drejtë Ramon me një lider opozitë mbyllur shtëpi. Pra duhet parë edhe do të parë edhe gjithë ecuria e procesit, gjithë ecuria e telenovelës që pritet filloj tani me këto përgjimet. Nëse Gazbardhi ka brenda argumente të fortë, dokumenta të fortë që vërtet lidhje konkrete dhe çon njerëz pas hekurave, Gazbardhi për mua është faktorizimi kryesor dhe njeriu i cili mund të pretendoj fronin e PD-s pas 2025 në rast se humbet zgjedhjet. Por në rast se aty brenda ka nga këto cicmicet, më the ku je, ku të thash, pa faktuar, atë ka një kusht që duhet të jesh, si thot populli, pa hije. Qoftë ai ka vet hije, atëherë ai s'mund të jetë kur lideri. Gjithë njën politikë e di atë shprehjen e famshme që kryetarët vendosin njerëz me probleme. Këta e ka pas Berisha, e vazhdojnë dhe këta të tjerët. Pra këta nuk është se dëshirojnë figurat pastra në pozicione kyçe në mënyrë që t'i kenë më kollaj për t'i kontrolluar. Po, avokat. Red, unë e shoh sik më thjesht gjë. Unë e shoh si puna tyre e Hoxhës edhe e Priftit, njëri në secili, njëri në Maj Minares, këtë tjetri tek kjo e kishës, që janë Rama Berisha. Po, që janë duke pa, do më thënë, se si besimtarët e tyre, të vobekt, janë, do më thënë, duke i do atrokitë, pas çdo lloj idiotizmi që ata bajnë. Freudi ka një shprehje të bukur, do më thënë, debilizmi arrin në momenti kur ti nuk kupton dhe as idiotisë e tua, se qarë thua. Ma ndere aty ke i e futu në idiotizm dhe ti. Edhe në rasti konkret, unë shikoj një lojë shumë të fliqur. Po, është një lojë që po shkon kundër reformës në drejtësi. Po, sepse këta të dy, si Rama dhe Berisha, e duan një gjë të tillë. Po pra, kjo është... Kjo është, dhe ajo që mua nuk onet zdot në këtë mes, sepse këto Rama mund dhe ta dojmo. Së fut ditës, është kryeministër, ka 11 vite aty, pretendon të rridhe një 5-6 vite tjera, i ka gjitha kushtet për të qenë aty, ka edhe kushtet ndoshta me një skenar të frikshëm të 100 të mandateve të ndryshojë dhe kushtu dhe unë të abëjë si doj, regjim presidencial, të bëjë edhe një 2 mandate si president, fundi se qa i mungon, më dhe, zahoa duke u rritur është, qa të keqe kemi në më dhe, sepse Shqipëria këthet 100 vite pas, në kohën e Ahmed Zokut, nuk është nej abi e madhe më. Njerëzit duhet të lexojnë çik histori që të kuptojnë se çfarë po ndodh. Edhe shtetet e rëndësishme kemi këtu edhe në foto Ahmetin se. A ashtu? Nëpërmjet King Zogut të ajo Bardhi. Ajo që unë nuk honec në gjithë këtë histori, dhe kjo më dhem, sepse normalisht nuk kam milituar në atë forcë politike dhe kam qenë a pjesë dhe normalisht më dhem, është fakti, domethënë që leadershipi, le të themi, i Partisë Demokratike tenton edhe sot e kësaj dite, domethënë ti ngop militantët dhe të na bëjnë të besojnë dhe ne që jemi përtej militantizmit, që ata që thonë ata është e vërtetë, domethënë, ti ngop me lok bosh. Jo, ti në qoftë lideri i opozitës po ka një skenar për rrëzimin e Ramës. Ja ku e ke? Më xhore pa lokën dhe un po të mundojmë të thë përgjigje për në raport me. Po kush fai opozitës, pra opozita po thot vërteta, jemi gati ti publikojmë të vërtetat për reformën drejtësie ajo që mandat. Po ku e dëmton më bu? Ku e dëmton Ramën? Ato që parë emron ai po them. Po ku e dëmton Ramën kjo më? Ma trego ku e dëmton Ramën kjo? Ora janë eksponentë të lartë të Partisë Socialiste. Ora zotri, Rama ka kapur reformën drejtësi sipas opozitës. Dhe kjo vërtet. Ora të lutem shumë tani. Rama ta ka thënë Rama 2 pika. Familja ime jam unë, Linda dhe Zahu. Po po them opozita ka një skenar, po them. Çdo politikan i Partisë Socialiste, drejtor, ministër, cili do qoftë, që bie në kthetrat e SPAK-ut, Rama lartësohet më. Si se kuptoni këtë histori më? Unë jam ndryshe nga këta më. Ata të opozitët, po janë ndryshe edhe nga të mitë. Ore, e kupton të historinë, 85% të asamblejë zjedhore për para 3 muajsh i nëzori të rinjë më që s'kishin qënë një aty, 85%. Që është budalaky, që i heqka që gjithë ta? Ore, tani mua nuk, unë s'du të merën fare me të më. Bravo i qoftë, hajtë shnetet mira, as bravo s'du t'i thua, po s'ke qa i thua. Mua më vret kjo pjesa tjetër. Dhe ti nuk mund më shesësh mua ti si Berish, apo të gjithë ata që si me... Qa duhet bëjt Berisha më avokat? Duhet ishte në demonstrata më sot.
Po jo më bëtë me shumë ose sot do duhet ishte ngujuar si 34 vitën për para kur studentët patë një idealizëm. Po, dhe u vun kundër monarkisë. Çfarë motivi? Se por tha pra, ata ta themi burgosia politike pra, dhe do ta vërtetoj gjën. Ore, të lutem tani. E kujt është burgosia politike? E Salianit. E Salianit e Berisës. Dhe ja reforma drejtësisë thotë që ju e mbanin pjedestal. Nëse ti nuk më le të flas, atë të them ato tipa se nuk bësh çfarë duash. Berisha nuk është burgosur për çështin, e dim atë. Si është burgos? E ke pranuar këtë. Po çfarë kamër burgos? Po po ecim me logjikën. Po flasim për Salianin. Salianin pse është politikisht i burgosur? Për mua, pse është? Katërcifrisht. Po 100%. Po pse? Apo mpi si jurist apo si pompi? Po si jurist, mos si jurist. Atëherë, sa është një nga gjyqet më të fabrikuara në mënyrë më të keqe të mundshme. Pse? Po të ta shpjegoj pra pse, se po më thua pse. Po pra më thuaj ta. Ku hyn Ervin Saljani në gjithë historinë atij gjyqi? Nuk është fare më as viktim, as pala, as dreqa si pandehur. Aty thuhet, domethënë që Fredi Arizoti, nëpërmjet këtij Albert Babales, paskin implikuar për të bërë dhe i paska shprehtuar Ervin Saljani 200 mijë euro. Ta thash më përpara, dënohesh për veprimin, o zotëri, jo për mendimin. Unë mendoj që ti je një çat të mund ty, po kjo nuk më bën mua të dënueshëm penalisht po flas. Më trekoti mua në kur ka qenë, kur ka pasur një kontakt njerëzor, apo telefonik, apo me mesazh midis Ervin Saljanit edhe këtij Fredi Alizotit. Më tregoti si është e mundur që dëshmitari kryesor, atë që po të ndodhte ky, një dëshmitar i tillë nuk pranoshen as në gjykatë europiane, në gjykatë më të thjeshtë të Europës, mjaftonte që ky dëshmitar ka pasur lidhje me gjithë rajonin e policisë, të gjitha dhe gjithë ato përgjime nuk pranohet fare si dëshmitar më. Nuk pranohet dil për jashtë. Jo në Amerikë, jo në Britani, që e kanë standardin shumë më të madh. Po them këtu, te kjo Evropa, ti mua po më thua që ky nuk është dënim politik? A është krye këput dënim politik? Ora nuk i hynë në përmbajtje, se po, përmbajtje... Si ka i depretim përmbajtje... A, mi vazhdo atësht? Por, i këthejmë që dy shkallë, gjysorit kanë dhënë një vendim. Zotëria do shkojë dhe në gjykatë lartë, do shkojë dhe në Strasburg. O, Denis, tani kam një jetë aty, mua më kanë dalë dhe gjyqet të më dhënë... Ora ti, zotëri, Amerika ka 50 ditë që dënë njërës me vdekje... është dënuar dhe gazetarë dhe nuk tonë si fjallë. Ora, jem të rezio burë. O, tani... Ma vje kishë tani, Amerika ka 50 ditë që dënë njërës me vdekje, dhe pas 30 apo 20 apo 20 ditë, delë do më dhënë që kjo s'ishte i pafajshë, më burë. Po, pra, po ka postulat demokracia, më burë. Po, thot, më mirë, thot, 10 kriminelli jashtë, se sa një pafajshë më rënda. Pra, okay, dakord, ja, me logjikën tënde. Po çim me logjikën time tani më vetëm këtë mos e bëj debat. Jo, nuk e bëj debat, jo. Por është një gjykat që është palo gjykat. Apo këtu pra. Po pra. Avokat, po këtu pra po dalin pra. Po është një palo gjykat, po zotëri. Ata gjë. Pyetja është kujt se ti ai më ngac mund, domethënë duke shtyr bisedën. Ose si shpjegon faktin që deputeti i shmangë gjykatës prej gati 2 vitesh. E vetëm kaq, nuk i hyn përmbajtje fare mos, se provat interpretohen. Nuk e di interpretimin e Denis. Ta dhe. E ka ditur. E ka ditur vendimin. Po ta kishte publikuar valla, sepse un këtë. Ora do ta shpjegoj. Kjo betejë që po bën sot PD-ja, duhet ishte bërë më njëherë pasi u dha gjykata. Po s'kan dash më ta bëjnë, pra do po flas më. Po tani është, un këtë s'kan dash, s'kan dash ato. Un po flas për një PD, për një PD që të hedh në oborrin e hijenave nga mjesit e ndarë. Okej, është tjetër gjë pastaj. Po këtë po flasun. Kurse në qoftë se do të thash juridikisht për mua për atë, unë nuk merrem fare me atë, po di të them ka gjë. Me ato që janë thënë, le për te sa i njohu unë ata tre gjyqtarë. Le për te asaja. Po mjafton me atë që dalë publikisht, domthonjë që u të bindem katër ciprisht që ata nuk duhet të jenë sistem më. Ju të më japin dënime. Mirë, është tjetër gjë pastaj. Si Liba Bezati, ora është ngrit Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ONM-ja më para të zonjën aty. Dhe ajo thoshte ditë vendimi i KPA-s dhe thoshte, ai kjo s'mund të ketë përgjegjësi thot për pasurinë që ka vënë Vjerra dhe Vjerri. Ai jem Terezi më e njëri. Ajo zonja, kunata e Pamelës, me kë po flet më? Apo pa Gjeti Shalën? Që i ati ka qenë dëshmitar në gjyqin kundër katolikëve. Kundër atyre 39 martirëve të Ore Leonardo. Alere tani mos të thotë ta dëgjoj tani. Bëhet para vendimit, bëhet pas vendimit. Jo, pra, po apo më gatmon. Jo, kjo është betejë, bra. Betejë që para emron në Paloga, që thotë që do bëhet para vendimit, për diskreditimin e sistemit në drejtësi. Po s'ke nevojë më se këto i kanë ditë të gjithë. Jo. Jo, nga i kanë ditë. Nga i di opinioni publik. Po si di këto? Po jo, pra, opinioni publik është tjetër gjë. Po si shpika këto, mos se unë nuk e mua. Këto janë të gjitha gjëra të thëna already.